Partia Demokratike që drejtohet nga Lulizim Pasha akuzon majorancën dhe grupimin e rithemelimit se kanë bërë marrëveshje për të bërë pengesë përmes akteve e prokurorisë së posaçme kundër krimit të organizuar dhe korrupsionit. Miratimi i amnistisë penale që fal funksionarët e gjykuar nga drejtësia e re ishte sipas Ali Beajt sinjali i parë dhe mesazhi dhënë nga politika për dekurajimin e SPAK. Drejtues të lartë të administratës të qeverisë të dënuar për këto vepra penale, për korrupsionin, përfitojnë. Kjo ishte via e kuqe e cila u kalua dje me anën e amnistis. Shqiptarve dje ju dhurua goditja më rënd që ju bë SPAK-ut. Luft policia ndaj SPAK-ut. Nuk kam besim. Luft KLP-ja ndaj SPAK-ut. Nuk i ofron këshilltar, nuk bën emrime të reja. Luft qeveria, kryeministri ndaj SPAK-ut. E godet BKH-n. Luftë edhe parlamentit ndaj SPAK-ut. Por, si pas Ali Beajt, amnistia penale ishte testi i parë i marrëveshjes për të shkuar më tej për ngritjen e një komisioni që kontrolon punën e SPAK-ut. E dini ju se çfarë mund të ndodhë nesër? E imaginoni dot? U bëjnë seria e parë, marrëveshja vazhdon, testi u bë, kaloi me sukses, pse nuk u bë nga një test tjetër? Pse nuk u bëga një kontrol tjetër, një komision kontrolues? Pse nuk ja vendos kërka BKH-s, kryeministri, ku firin të thana BKH-s, që të mos shkoj e të bëj kontrole e të plaçkis për gjetur provat? Ndërko pas këtyre akuzave, në kryesin e kuvendit grupi i punës me 6 antar, umblodh dhe caktoj ekspertët që do të merren me reformën zgjedhore. Nga opozita janë caktuar Ivi Kaso dhe Silva Caka, ndërsa nga majoranca, Viktor Gumi dhe Eridian Saljani, Oert Bylukbashi në një prononcim për mediat, tha se palët duhet të kthehen në dakordsinë e 5 qershorit 2020. Ne duhet të trajtojmë problemet e sistemit zgjedhor. Dakordësia e 5 qershorit 2020 është shumë e rëndësishme. Duhet të kthehemi tek ajo dakordsi, që ka të bëjë edhe me rekomandimin e audierit, ka të bëjë edhe sistemin zgjedhor. Vendimet e gjykatës kushtetuese për listat e hapura dhe votën e diasporës janë prioritete këtij grupi pune sipas Bylukbashit.